in studio Fifi, dhe të bëjë dhurat i makinë. Por, sa po të fejohesh? Okej, qëtëso, keko, mësi e vogël. Atëherë, do të ftoj një mikun tim, është një producent i suksesshëm nga një televizion konkurent, a i më urren, edhe këte ka treguar jo pak herë, por erë në fundit e bëri këshu. Që lanë nëmë, dhe me thënë, bashme atë Arbana Osmanin. Më krahasuan mua, unë i kisha për nderë, po nuk e di pse njerëzit u mërzitën, më krahasuan mua me një televizion tjetër, dytësor. E shënë si ka. Vjenë sepse ka hedhur në YouTube një këngë të fundit, që fletë për një telefon të lodhur, celular të lodhur. Zënë e zotrinë një prisni, Turjan Jusko! Dhe ja ku po të vjen... Urdroni, pini. Që të marrës ti legët. Po jo unë për televizion, Imer Sandri. Shikon, në fakt, jemë kiste të vëty mishi. Këte Imer Sandri... Jo të tretësor, po që? Underground farë. Dijin gjë, këte Imer Sandri, këte marrë unë. Kështu që pinga ka naqë. Dhe që më mirë Sandri se sa tire. Por si mërë... E, por si mërë bërë... I bërë i like ati postimit që shante emisionin ti mu, se kuptoj. Dhe më thënë, vetëm ti dhe Fifi bëni kështu gjerash. Jo... Shiko... Duhet ta kam përshype se... Kam përshype se duhet ta marrë si mesaj. Se dhe unë, sidomos Arbana, duham shumë. Po... Dhe më thënë, duke qënë se të duham të mirëm edhe... Duham që ti të reflektosh. Okej. Po, më thënë drejten, unë kur digjoj një njeri që shanë në emisionin tëndë, Oktapodin, po ta digjoj për shumë dikë, unë zihem. Zihesh. Po, si... Po zihem, ure, zihem. Dhe më thënë, mund zihesha. Sepse, aji emision... është fiksit të vëshë jaku. Ja! Jemi, u barazuam një me një? Jo, nuk jemi barazuar akoma. Sepse Haji i Sufi do mërzitët shumë. Se o është Haji i Sufi nga Lezhë, o është Sandri nga Tirana. Se s'ka. Se me që ti e i të vëdy mishë, dhe ti nuk i ha beret e darkës, bëna të emisioni që asë prime time së të kanë lënë, e kuptoj? Po, gjithë e din që Sandri është nga Tirana. Vërtete? Po. Tiron si vizit. E o miru, bëm një me një, edhe unë isha shiak të vë, edhe ti të Tirana të vë. Po. U pajtuam të një? U pajtuam, u barazum. Pozicioni jo të... Une, u së të falë qimen. Po. Së ke punë ligjit ditën shef to faqe që të shajnë të të? Dojnë bide si komentoj. I komentoj, i shkruan dhe vetë. Po, ne autoironia është ajo që funksionon gjithë. Kësë bënduar në njerë nga këta këtu alketën, arditin që të shanë me një këne më falë sapës? Jo, me thënë drejtën akoma. Ka një dyshim për dikë, po kam futur sa njerës për investigojnë. Kësaj miri stopit. Lësë është zënilja dhe. Kësaj miri stopit, si kur më shanë dhe njërë. Nuk e di. Se, ti si jasë natyri investigative. Jo, po. Ti e më jëmë se arditi, e kemë mirë me gjithë. Ja, ja, një njëri që e ditë vërtetën. E kemë mirë me gjithë. Ta sjarëm njerë këtë pozicionin tënë se ka lafe, lartë e poshtë, ma gjithë. Kur del, mua bedik e ty, ca të din drejtorë,
ca të din aksioner, pronar, drejtori përgjithshëm, drejtor programacioni, çfarë jeti te vizioni? Shiko, ca din si çuni dulakërve? Tur jam dulaku, po. Ose i çuni i dulekërve. Shiko, tani kam folur asnjëherë për pjesën, domethënë e si ka nisur dhe që të dalim pasaj të përgjigja përfundimtare, flasim seriozisht. Unë në Vision Plus kam shkuar 19 vjeç. Dhe isha në atë kohë me grupin Produkti 8 dhe regjizorja Suela Baku më propozoi që të bëja emisionin Kub. Ishte një emision me të rinj tip Nexti. Po. Edhe e bëja bashkë me Orin, Orelan e Bjerin dhe ishim moderator. Në atë moment tjetës unë pata një dramë, domethënë më ndodhi babai më larguar nga jeta dhe pa pritur gjithçka ndryshoi kontekst, domethënë çdo gjë u bë ndryshe. Dhe unë mora përgjegjësinë e vllajit, domethënë burrit shtëpisë në natyrën shqiptare, dhe në atë kontekst kisha ankthin e çfarë do ndodhi financiarisht. Elio ishte i vogël, mami vetëm, domethënë përveç halleve të tjera, dhe atë ditë Genzulaku më thret në zyrë, domethënë basi unë mbaruan ato procedurat, kaloi 40 ditë që ishin këto gjërat, më thret në zyrë dhe më thotë: "Dgjoj, ti unë të kam parë që ti ke talent, ti vetëm puno fort, kujdes mos fluturohem", ka thënë, mos sepse do të duan, do vi marrës mesazhe, je i famshëm, je simpatik, ke talent, vetëm mos fluturo, po ti në Vision Plus nuk do kesh asnjëherë mangësi, po themi financiare për të ardhmen tënde. Dhe kjo ka qenë dita ku unë e këputa me thik që nuk, domethënë që unë këtu në, të paktën se të jetës kur si diet, unë mund edhe të ikë ndonjë ditë nga vizioni, po them për të paktën për gjithë këto vite ajo realisht ka qenë një vend kish, xhami, vend ku falen, ka qenë realisht familje. Dhe prandaj aty kam punuar me mishë me shpirt, sepse dhe më kanë dhënë gjithë mundësinë dhe gjithë dashurinë, dhe si kam falendruar ndonjëherë publikisht. Dhe gjithë familjen. Tani në gjithë të ka edhe ambicie personale që unë kam brenda këtij konteksti emocional, unë edhe kam punuar, mendoj që kam punuar shumë fort, momentalisht unë i kam provuar gjitha, kam qenë drejtori ekzekutiv i Visionit, nga tetori nuk jam më përzgjedhje personale sepse mendoj që kisha shumë kunguj bashkë, jam vetëm drejtor kreativ në Tring dhe njëkohësisht bëj dhe programet që bëj Oktapodin, apartamentin dhe Tornado me para. Po ky apartamenti je ke ikur nga nga dritarja kam ikur. Nga dritarja kam ikur. Je fut në derë. Po tani me që ikën disa vend thashë dhe un po iki të bëj buj. Nuk kam ikur, mendoj që duke pasur dhe programe të tjera bëheshin shumë, domethënë duke sikur dilja unë në çdo. Ej, turi urime për këngën, është një këngë shumë e bukur. Edhe si është ky televizioni, ha? Edhe sikur të mos më pëlqente këngë, prapë do thoja që është këngë shumë e bukur. Po nuk është se është shumë i madh. Nuk është se është një këngë shumë e bukur. Është okay. Nuk mendoj që do bëj ndonjë sukses pa parë se me kohë që kanë ardhur, ajo është pak old school. E ke do vjen ndonjëherë kur shef se po i dal parapri kësaj që do them, që më ndodh mua. Të ndodh dhe ty që të shofësh ndonjëherë gjërat që bën edhe të të vit turp. Kam do këtu sa. Jo për këtë këngë, kjo këngë është profesional. Ka ndodhur disa herë. Po kur e ke thënë atëherë atë fluturo shqipe. Ajo ka qenë 50 gun tën, e ka bërë the game para, është për ata që marrin vesh nga hip-hopi. Nuk... E di, po kjo shpreha. Kjo është. Më fal, po i ke kënduar teftës me shalqinje veshur si femër po, mes verës në plazh më bën. Po si ka ardhur turpan. Po. Ore, kam një pyetje se unë vetëm Çunit do i them, si do ja shpjegosh Çunit kur Joelit kur të rritet kur çofi? Kam ngjarje më dramatike se ajo një. E di që ke. Kam fjet me Piro Çakon. Ça mund ndodhi më keq se kaq? Po kjo, si do i thosh Çunit tat? Ka qen babi nga Berati. Babi ç'është kjo? Ta bëj. Okej. Shqipe ti e di, ti e di, Sara ki kena pime atë këngë. Ku e lamë? E lamë ke kjo kënga. Do të shpiku, të flasë pak shkurt për këngën. Qëne kjo këngë me celularin, dhe me thënë, me Nokia. Se në basa saj, vjen, e di ti. E di, e di. Se unë s'jam as bëk shume, jam i korek. Nese, më mirë. Jo, nuk them që. Më mirë. Se sa urdhro. Atëre,
Unë nuk jam, domethënë vitin e kaluar në kuadër të Octapodit u nisa një Octo Project quhet ky, janë 8 këngë me 8 dimensione të ndryshme. Do bësh 8 këngë me ë? Jam bër, pa. Ke bë ë? Pa. Kjo s'kishte a. Edhe në këtë kontekst është era e fundit, besoj që do të po e bëj thjesht për çefin tim dhe atyre njerëzve të pak, shumë nuk ka rëndësi fare që në një farë mënyrë vlerësojmë tekstin. Domethënë do fokusohem shumë te teksti. Unë teksti. Unë nuk se jam në një repist. Po ky kanoni ç'ishte ky? Kanoni është turko-hollandez. E po, kam zbuluar. Po ku e gjetëm më burr? Nëpërmjet vllajit Jon Tarifës, është këngëtari jeton në Hollandë ai, Çuri e Nedës, si gjeta lidhet atyre dhe e gjeta dhe ai djali është super vokal. Kështu që po thoja edhe në kuadër të kësaj Nokia është thjesht një mënyrë për të shprehur për herë të fundit në muzikë. Ja, po se po dëgjoja këngën edhe teksti thotë çdo gjë nisi nga një Nokia në sirtar. Vetëm ty vllat kam dëgju që e mban celularin sirtar. Si e hap sirtarin, vë celularin, pastaj flet gjumë. E fut celularin sirtar, më kur çdo natë. Mund të na havin sirtarin. Ke frikë se lexon në orientën ndonjë gjë? Po jo, më vin mesazhet. Jalla, shkruan ta Rama Berisha. Si t'ja bëjmë saj, si t'ja bëjmë asaj. Si është ajo kur ti thua një kafe e përzier, një kakao e përzier, the e këti se duket ama kafe dhe s'kan pagu këta. Si është teksti, ma thuin qik teksin të lutëm? Cire pjesë, a jam kurios, mis nuk, a të një a i siun, a e di qëfar do, apo qëfar vrenu, a e di a i që ty të përqen kakao me pak sheqer, të razuar veç 3 herë. Veç një herë? Veç një herë, se mbaj më nësit. Ora, është një herë. Një herë, veç një herë. Din këta më mjësë të teksin. Ok, në rejë. Kujdes pak reklamën e klanit këtu, ke sheqeri. Me që unë jam televizion tjetër. Erë më duke si gjebreja, më mërë ca forma të që dite, e kam nga pëndyshe. Jo, rëndësi kam mos duke më si Alketa. E, po mirë, si mund tjetë kjo femër, që mund me dë në fund, të jetë kjo femër. Që mund të jetë kjo femër, që e përzien veç një herë, do mene, edhe sheqerin, edhe e përzien veç një herë këshu. Jo, bëjt, do të po. Po pra ja. Shë helmë, po të apesh. Me vërde? Po që mund të përzisht vetëm kërë? Unë s'pi, as kafe, as kakao. Ha, njerë. Trazuar veç... Veç një herë. Op! Edhe e pi pasaj. Përzijene, jo vla, përzijene. Që bjesh. Kemë rë që diqme që nga. Përzijene. Se kësha marën të kontest. Pavarësi se ti bën rrimën hip-hop, në tekstet e tua nuk shef as makina, as varse, as prostituta, as këshu, ashash e gjera. Shkon kjo... E para njerë, është soft, ti pare mbje. është i sesi me kënu, për shëmbull, këngë, po themi, tropojane, pa daule, pa qift... Jo, nuk është e vërtet, ka shumë, përgjithsisht ka dhe... Edhe me grupin, se unë të njëjtin logik, R&B, është një logik R&B pop, ku pasaj ka dhe një gjithë tjetër. Unë nuk jam rritur në atë realitet, që nuk kam atë dimension, dhe mbi gjithas nuk mendoj që të këndoj në atë formë, nuk jam mund, po të bëj atë. Kam tentuar 2-3 herë me gjërat voglat me grupin, po tek se prap, pashkuar, nuk mund të them dot, sepse kam dhe një statur timen, plusi nuk e bëj dot aq mirë, dhe më thënë, realisht, për shumë mua më përqenë shumë noizi, në stilin e si bëna i hip-hop, është cool, dhe më thënë, realisht mendoj, dhe i shkon gjithçka, dhe ajo jeta me 30 vjet, domethënë gjithë ajo lloj forme jetese është ai. Mos e nuk dua, un kam tjera synime dhe nuk e se dita bëj, nuk të shkon as me karakterin që të as me surratën që të promovosh gangsta style. Nuk se un ka bëj emisione për fëmijë, emisione muam tani muam duan grat. Nëna shqiptare më duam. Nëna duan arditin. Nëna, po jo, domethënë nëna duan arditin për vet, po për dhëndër duan mua.
Do të thënë, në ditën këtu për ndër generata tjetër. Po më bë, kurse mua më duan për burr motre. Shiko, ti të duan sponsor të burr. Mirë thashë. Me grupin. Rofsh. Me grupin do, pse u ndati, pse mbyllët grupin? Se kemi mbyllur asnjë grup. Sigurisht se dyqan grupi, pse mbyllët grupin? Po do bënin ndonjë bashkëpunim apo në ky lën gratë tani? Jo më gratë. Jeni bërë me kalamaj me gjëra. Unë jam vetëm pa kalamaj. Ata tjerë ata. Unë jam pa kalamaj, do bëj dhe unë. Jo, gratë, shoqëri Zotit me njëra tjetrën shkojnë shumë mirë. Problemi janë burrat në kohët e sotme. Ashtu ë? Jo te ne. Nuk është se ju kanë fut gratë në sherr. Ja, ja, kemi fut në gratë në sherr. Jo se bësha ka. Grupi nuk është ndar, as nuk do ndahet. Albani, Fabi bën disa gjëra paralel, punon në vizion, merret me ndriçimi, ka sisteme të fonisë gjërat. Albani vazhdon me studion dhe bën produksione shumë të mira. Ajo e fundit e Flor Nazifit për shembull është super një mrekulli. Ka bërë edhe këngë tjera. Unë besoj që do bëjmë diçka të fundit bashkë me grupin. Është thjesht çështje se edhe unë këngët i bëra rastisht dhe i bëra edhe me bekimin e çunave, nuk është se i bëra. Në sensin nuk ka ndarje o kështu që jemi vazhdojmë mbetet po e njëjti. Jo, duke menduar që ata të dy janë bërë nënë dhe ti janë bërë baba dhe po s'ka lidhje. Thash do jo nuk ngon që të jo, domethënë i kanë ndarë oraret e dhënjes së gjirit ata. Shumë mirë. Po më urindën do bësh një këngë më vur. Do. Po, pse është jo? Një ide që se ke menduar në herë, të lutem. Po Rinda nuk i pëlqej shumë unë si këngëtar. Nuk i pëlqen, nuk s'ka. Po që ka gusta ajo gocë. Nuk i pëlqej unë shumë. Do të që mire ka se nuk e se janë, të më fuqin e kam të tekzë me thonë drejse, e repis. Hajmë, normal, nuk e se janë në i. Përveç Rindës. Po, besoj që do e bëjmë një këngë ndoshta njerë me Orindën, po do e po të pranoj Orindën. Po, përveç Orindës, do njëri tjetër? Njët. Po, kendo një të dashur tjetër? Jo, për momentin jo. Sa nëna janë mërzitur për të që kanë marrë vesh, që ti do martohesh me Orindën. Sa ëndra vjera shuthyen, u shuan, të donin një të ishe dhëndri i gocës, burri i gocës tyre. Në fakt, nuk e di sa, po një, dy, tre, katër, se di, din vetë nënat, ti përshëndes gjithë nënat, kam një histori me një... Përshëndesim gjithë nënat që donin turin për dhëndër. Kam një histori shumë bugur, tek të shkolla të 1 janari, unë duke ardhur dhe më takon një grua, do më thënë një zonjë grua, le po themi të 60-at, kështu. Hajde këtu dha të puthë në balë, përveç balit në puthi në më sunmoj, le themi, do më thënë më sunmoj, o i mire, mbaroj këto qoka, tha kur do vi una tjetë e atornado të marca legrë, o i mbyllit to, o re tha, ti tha duhet martohesh edhe me mbesën ti, me tha. Thashëm, po se njo, tha, jam mërzitur shumë, tha, do martohesh me ato Orindën, e mirë është ajo, tha, si kukull është, po, të të kisha unë dhëndër, ty e di që se bëja, tha. Ja, që të bëja? Jo, tha, e, tha, do kisht, do shkëlqente fisi, thashëm, po, e lëm mërë tjetër, i thashëm, se për momentin e kam, jo, jo, vazhdo, tha, ke bekimi, tha, nuk mërzitet nëna, nuk u mërzit, edhe nuk jam ai mëndemi, puthin. O, bo. E ka përshysh? Ka qenë... Ajo që të vinë të tala, talat e vanë, që ta... Nuk e di pëse, po e kam traumë nga fëmjëria këtë, dhe unë... Prandaj rikë shutis. Njerëzit, u zhjem, kur dy unë në puth qunin, ka qavit kryq, këtu. Ik. Këtu. E me se e bën nga dashuria. Jo, jo, e kam traumë nga fëmjëria, kam pas një komshi, edhe kryesisht gjithë shokët e këtyre, shokët e babit, e mamit, dhe të kapnin këshu. Po... U është, ba e ta bëj unë atë tipin, merë se e di dhe unë, ma kam bërë dhe mojë. E ta bëj një... E ta ka njësh frikër, e ta ka njësh... Nuk në njerit në buf, nuk në puth dhëtë, nuk në puth dhëtë. Nuk më puth dhëtë. Po jo, të bëj vetëm një gjestë, të lunë. U të shumë, më gëtë të shumë, më gëtë. Kjo është? A, është kjo? Jo, nuk është kjo. Jo, mos do të kisë një kohë, se është i vizionit. Mos e vindet e vizionit, ta bëhë. Jo, ta bënin këshu, dhe kur ajtë vindet të puthe, nuk të puthe si, për shumë, këshu. Këshu. Nuk e ti, po më kapë kamera, është kjo kamera, është kjo pyhe këshu. Po nuk e ti pëse, po vindet kjo këshu. E vërtetës. E vërtetës.
E vërtetës. Kur e kujtoj, them të... E di, mos na e kujtoj gjithë se në... Me vërtet që të fut një cilëj së këndia. Ajo një dhe kanatirja Leshit nuk kam për t'ja falë kur. Të ndonë freestyle me Edi? E boj jere freestyle. Kam bërë me noizin e emision, me këngët e me këto. Edi, po si kur ne të dy tani... Do përmë. Hajde. Mos t'i këndojmë një Nokia, je? Një Nokia, je? Një Nokia? Nokia, një Nokia. Si thuet? Nokia. Mos t'i këndojmë një Nokia, kash. Një Nokia? Kash, këshu është. Një Nokia, je? Po mirë mund të rrimë gjithnatë, po? Një Nokia, se? Nokias. Mos t'i këndojmë Nokias. Nokias. Po t'i fusim atë parashtesën një? Një Nokia. Nokia, je. Një Nokia, je. A, një Nokia, je! Okej, që mos t'i këndojmë një Nokia, je? Po do t'i këndojmë një telefoni... Në këto të zitë me këto që kanë qenë atere. Me qa teksi? Atere, teksin që kemi zgjedhur është një super teks që këta, unë se kuptoj, e kanë ndarë teksin në dy, nuk mund të printoni do të njëzin teks në një letër? Si kam mundësi, kam një staf që më banë shumë, do në organizimin e kam shumë që organizuar. E, po, kush e di, ku kam dashër punojnë në tjetë më para. Do të ambashku. Ja, ku e ke? E so që dorë nga këto improvizim. Kjo është teksti? Kjo është teksti im. O, kjo është teksti jot. Êshtë kënga e grupit Free MC? Free MC. Free MC. Aksidenti... Aksidenti zi. Kjo fatisi që ndodhi. Mercedes-i zi. Kënga është Mercedes-i zi. Karamboli. Karamboli. Kënga është... Kjo fatisi që ndodhi na bashkoj... Ma jebë mikrofon mu. Nani, nananoni... Êshtë realisht improvizim kjo. Po. Yeah, karamboli. Telefoni zi. O telefon. Erman mama maqi. Unë ishëm e nga shpia në Tiranë e mërë të shkuar. Ishim të gëzuar, ne ishim të gëzuar. Nuk e dinim se nga shprise, jo nuk dinim asgjë. Nuk dinim se kjo dit ishte i zesë për ne. Dollon me nga rruga telefonin e zi. Të të gjithë mori jeta, mori qyrën e di. Policia, ambulanca, erdën gjithë në aty. Ishte të veshme se si dolli nuk e di. Jo nuk e pështë e kur, jo nuk e se me shpeci. Për tonë kur është shkrua, nuk e ndalë në da zi. Ti qoha pak dotora që po flisin aty. Nuk flisin për të kadët, po flisin veç për ty. Tua ti pyes, po nuk unëm të ani. Nuk di se kush poron, kush ka flego, nuk e ti. Përse o sot i mam, përse nuk më leti. Të flia edhe unë, bashkë me shokët e mije. Bashkë me shokët e mije. Jo fatke i fi që ndodhi, na bashkoj. Shokët na i moli, i largoj. Shokët nga i mori, larë nga jeta Gjithë mund të donin shokët, por bashkuar, por ëndra tona mbetën të përgjysmuar. Ky telefon i zi. Refren ishe fantastik. Ndje keq. Ishe fantastik. Ndje keq, kur këto freestylerat i qajon. I qajon të. Gëzuar. Pore, ky kush ma? Emisioni Tornado, me gjimeni ja u jep një leket, apo është kotë falso? Jo. Apo mos ja fut kotë? Po, vërtet. Me vërtet kështë? Edhe duat se aroj prap për të 1 milion të njerë, blien ato biletat, gërvishen të Relogo Vision Plus, dhe vjen e emision. Se më pjusit mua turi kur do na fusës, nuk kam gjendore. Kemi përgatit një insert që Sony e ka përgatit me shumë dashuri për një përshëndetje për emisionin tëndë. Për Oktapodin? Për Oktapodin. E ndjekim. We'll be right back.
Po shi çik se... E baba... Se... Po që? Jemi të këtë vëklami. Po shikota që, po së të erë në rezë vizioni topis të vjenë, do ngeresh vetëm e që qaj. Qa thotë, ka klani pa fund. Ti kështë bërë intervjiz vetës? Ka klani pa fund, fëtoj i ditë Arjan Qanin, i ditë Alketën, edhe u kry. Ditën tjetër pra Arjan Qanin. Edhe Fevzio. Okej. Kje dhe saj mirin me gjendin. Ore, për atë pun kemi më shumë nga të gjithneve. Po jo, me jo. Se... Po jo. Mirë pra. Do të bëj një pyetje shumë sinqert dhe duat një përgjigje shumë sinqert. Deri tani ke qenë gënjeshtërt? Po. Bëhemi serios. Bëhemi serios. Kush mendon se është kanal më i mirë? TV Klan apo Top Channel? E rëndësishme. E lëta mirë, e vesi e bëra këtë momentin. Në klan kam ardhur. Në Top s'kam shkuar. Duhet të shkoj edhe në Top. Marrin ata. Ai natës që janë. Jo, mos janë. I natçër. Jo, jo, tani se ke natët e tua ti mos ta shoh kot. Unë natë. Edhe një herë. Në klan kam ardhur. Unë shumë shoku Matjesa këtu. Po jo, jo, s'ke më shoka ti të kanë harruar. Vigjen vetja. Edhe këta vizionit kanë një vizën, po se ditja akoma. Sa të biesh nga kari, e shef ti pas e ku i ke shokët, po. Opo. Se ke gjunaj dhe ti për të larë. Jam të shtru dy shekën, po shirë. Nuk është paraja gjithë shka në këte jetë mërmali. Edhe po thoja, në klan kam ardhë, në Top s'kam shkuar. Kur shkoj edhe në Top, do bëj një analistë të mirë filtë edhe të shof, do bëj skuotin e plot, të shojmë kush është më një. Kush pëlqen më shumë si spektatori thjesht? Po jam e. Mësak, qa shef më shumë ti? Po ta shi unë, nëse ta ndulaku shef vizionin, jo, si ta Jurdeda... Përveç Vizion Plusin, përveç Vizion Plusin. Qa shef më shumë, më burë, mësit vërtetën? Unë shof Netflix, do më të shof shumë seriale. Po, gjithësi klani realisht, është në televizion shumë e mirë. Netflix, mirë, farinde edhe morëm një kompliment. Jo, është realisht televizion shumë. Më dhe të treja për te shakave, të tre televizionet kontare, janë tre televizionet që në një farë mënyre kanë sjedhë një revolucion në Shqipëri, në një vënd ku shumë gjera tjera të skanesur do të aqë mirë, sa mirë. Dhe për ti luftës të brëndshme prapë, ne jemi një komunitet që mirë është kemi mendim një për njëri tjetër. O, këto jemi, këto rëtullohet, A të mungon në ajo kohë kur ishe thjesht një copë prezentus? Në fakt, s'kam qenë asë njërë... Qo që bërë, qo që bërë të një? S'kam qenë asë njërë thjesht njërë malë mamash, kështu i rëndomt. Sepse kam qenë gjithmonë producent, në i farë mirë autor, përse përfërja producent është për më komplekse, kam qenë gjithmonë autor i shfaqeve. Një arsye ndërkryesore që nuk kam, edhe kur kanë ardhë oferta shumë joshëse, që nuk kam lëvizur, është përveç atyre që thash lidhjes emocionale, ka qenë dhe fakti që kam pasur liri në një moshë shumë të vogël, që nga prallë me mbret, ka qenë një emision fëmijesh, që unë kam qenë autor vetë, dhe është për, do me ti e ditë gjithë të drejtosh vetë, në një moshë të vogël, është shumë përgjësi e madhe që mendoj që nuk do ma linin ndokun tjetë përveç e në vizion, kështu që nuk kam qenë asë njerë thjesht një njeri që del para kamrave, atë do isha i lumë tërtisha, se ajo është punë shumë e thjesht. Dalësht thjesht para kamrave, po të dalësht para kamrave, me mundjen braba kamrave është gogja e komplikuar. I know. Po në gjimnazë, ke qenë këshu kreativ që atere... E organizohet njerëzit? Vitin e parë e kam bërë në Berat, në të Babdut Karbunara. Kam qenë zënë gogja i mirë me mësime, do të ka pas dy dimensione, sepse babi donë të se zbënë, bëja 3-4 kurse gjuhëve tuaj, anglisht, frëngjisht, rumanisht, italisht, dhe më thënë isha këshu. Por, ndërkohë, nuk doja që të bëhesha tip, bëja box, isha servitesha për box, nuk doja të bëhesha këshu tip sekjone nga këta që mësojnë, edhe i ruaja, po kur ikëm pritër të erdhën më për para në Tiran, rëshkiti këmba dhe ata më thanë, do vishë se zbënë në Tiran dhe ti, dhe unë shkojnë Petronin. Tani, në Petronin, perceptimi ishte duke të djallë provincia, provincial me ide në Berat, thashu në atje duhet Tiran, s'ta këshu, duhet të vësh pak, dhe më dhënë, të vësh pak autoritet, edhe më baje unë s'baj kura zingjira, asu i kam bezdi se kam dhe alergji, më baje një zingjir floririt të madhe, këshim gjetur atë, nuk e dija, këshim këshim këshurin, për të dukur si më i fort, erdhen ca këshurin që me erë një nga klasa, që ku është e i Berat se ka arë, për të reguar që ky është i mbrojtur në i famë në kotë fara, e klasa i me ishë shumë njërës mirë gjithë, ne, se më vonë njova, dhe në gjimnazë unë kam një histori shumë të bukur me Almën, zyshën e kimis, Alma ka qënë zyshën e kimis, dhe thoni që ishte shumë e rept. Edhe këta të klasës, si skutha, tani, pasaj u bën shok të mi, meni sekretarin e telefonit Almës, dhe e mbyllnin.
në shtëpi. Ajo ishte në shtëpi. Me një shtëpi në Almës. Me një shtëpi në Almës. Ai ishte sekretaria. Edhe i thosha, "Unë çapo ç'a bëni?" Edhe na foli, na foli. Dhe unë e marr dhe shaj. Sa bukur. Pse nuk bekove? Po sepse diçka atë ndjeja që ata donin ti bënin diku diçka. Nuk e dija që ishte shtëpia e saj. E të shi, ku ti thosht e atë, ajo tha mua, ti tha... Këta kështë spionu direkte, ka bërë kjo i riu. Më thratë, më thretë mua kjo, të gjithë thotë mu bashkë me atë gocë që ishte. Edhe thotë mu, ti ke bërë këtë gjënë, tha mua, e ke bërë? I thash, unë nuk e mohoj, zëri imë shë, i thash, tha mua, po e pranon, po, i thash, po e di që rezikon, tha për jashtim nga shkolla, i thash, po, zdo gjenje, e kam bërë, i thash, po, mund, nëse vleni, i thash, nuk e dija kujt për i flisja, po përse të shbëndi, i thash, shanë në përshpit e botës, kërni të drejtë, gjush, mundi, figa fare, tani unë prisja fjallin e famshme, merë prindin në... Takim e prindër. Takim e prindër, që ishte e të merë, dhe tha, po, tha, do thrasësh pak prindin, tha, ose, tha, do më tërgosh kush të futi, ta bështë, tha, se ti numërin tim s'kishe nga e dje. Të shiit, ishte dilemë shumë e madhe. Ose tregosh shokët. Tregosh shokët. Jo për daltrim, po unë të nesme nuk i tregova shokët. Edhe vëgjesi asaj ishte një gjesi mua pasaj... Po që përre, shkove i the që nuk... Unë i thash, unë nuk i tregoj shokët, do thrasë thash babin, letë vi në mble... Do i the mamit, si dhe mamin, se me mamin dhe mund të reguloja. Do si e lë prindrit, thash në takime prindrit, po unë nuk i tregoj, thash ata, sepse i bje që të bëhem s'fi unë dhe unë sa ka marrë në këtë klasë. Edhe ajo, prej këti gjesti, nuk e di që pati dhe ndryshoj me ndim dhe tha, okej, tha, unë të kam falur, tha, vetëm nuk ndodhë më. Dhe që a ditë unë, a ishte edhe shumë simpatike, unë rashë në dashurime. A se a fotë, fotë, në zyshë në dashurime? Rashë në dashurime në zyshë në. Edhe nuk e se, nuk lija rasë pa e shfaqur, dhe në kur barova provimin e maturës edhe ja thash. Zyshë e i thash, unë të dua shumë, i thash. Të dua si... Të dua shumë, i thash, unë ajo tha dhe unë turit kam gjanë, mori për qafoj. Më trajtoj si birën e sajt, ani... Morit për që a fojë të avuri kokën këtu? Nuk ma avuri të gjokësi, po... Ti më morën shumë. Ti të dua si... Unë të dua, të dua! Jo, jo, mama ka mama në timu! Po, të dua si nënë, nëna zysha... Jo, jo, nuk e dua... Zysha është mami dytë. Ishte shumë simpatike. Kër ashtë të dashuri, ore, si që bin, ka shumë njërës si... Po, ka shumë zënë me zyshat. Ishte vërtet, po më vonë nuk thyë realisht, një respekt shumë i madh, dhe më thënë, dhe nuk thonë kota, a koha e gjimnazit është ko shumë e bukur. Pasaj unë kusajrë që shkojnë e eventet e Petronini dhe këshu, e kam pikë të dobet dhe është fantastike. Shumë interesante, dhe më thënë, ka shumë njërës që shumë zënës të vejgjil që bjen në dashuri edhe me rojën e parkingut. Si shka ndodhër ty? Rojën e shkollës. Ti kërë në mësusin e fiskulturës. Mësusin? Po, ju beracit, e këtheni në e rakina, po... Që unë jam edhe, kam edhe këshu nga skrapari, delin e skrapali. Keni ju? Po, sigurisht, po jo, edhe jemi origina ndej. Se mpaj më njerë që shkuam në skrapar bashkë, mbajt më ndatërë. Saraki i pima të ditë. Ta të regoj shkurtës e shumë e bukur. Me Ermal me maqin, unë sa kësha bler makinën. Ermali ka një gjëkshu që, kur punon me ty të bëhen një vlezër, kur nuk punon një më, nuk kujtojt më. Po, është stili punës, besoj që e ka dhe me këta të planit. Edhe ne organizojmë një event dhe thokë, do ikim, tha, do bëjmë camping. Të ndan jeta, mordial, të ndan jeta. Do ikim, të digjoj histori të ja dregoj njerëzë, do bëjmë camping, tha, është që vënd fantastik në Bogove, të shumë, që do bëjmë Bogove është larë, Bogove është skrava. Dhe sa kam blerë makinë, jo mërë është rruga e shtruar dhe në funda e ka shtru lëse ja. Ore, thash, sa kam blerë makinë, mos më futa ndej, ishte 0-0 makina, unë nuk ishe jam në i që e flipë, për sa i kështë e blerë, e kemi jetë 6 ore, 7 ore, mua mëse dhe makina, jepja vetë, daloja, vilja, jepja prapë. Po, s'kam pa një një qëzë, në në shofer qëzë makina. U me i këtë zarë, miku shkatrova fare, edhe, tha, do flem, tha, këtu, tha, do vëm qadrat, buzë lumit, do rrim deri vonë, tha, do pim raki, tha, do gatuem këto patate dhe që, okej, do apim qadrat, thashmë, po, flem në i vënd normal, mëse do flem në qadrat, se jemi, se jemi vetëm, jemi me gocat. Vjen ora i më 10, vjen Ermali, di gjo, tha, unë do flem në makin, tha, se ami nuk... Urdroj, tha, shumë, e jo, jo, tha, se s'ka ka prikamit. Po në asove të tjeri këta për tjetë me qatërë. Po e da, qef kisha, dha, qatërën e kam. Po qatërën e kam, unë. Po qatërën e kisha. Po ishte, aty ka qenë Gent Beko për tu. Unë ami dhe qatëra, bajtëm qatërën ku. Ka qenë Gent Beko që bëri roje, Genti dhe përshëndezit që është Kanada. Gent Beko bëri roje dherin 6 mëngjezit këndonte. Po, Genti që pju gjithë rakinë. E një, se puna rakinë, se më kujtove rakinë. Ja jo kënë nga Shqipe ti e di nga skrapari i rakim pi. Dhe ku do që shkonim ne në Vlorë, në Berat, për koncerte, na vinte raki
Në vinte në një dopjër aki, e ke nga ato vrinë aty në formë respekti. Erdi një moment që aty më filloj ulqëra unë, po kam një histori më të bukur me rakin, një daje e babit, a i më merë mua dhe thotë, kjo djali do bëhet burra për jo kjo, po do bëhet burra dhe thoshtë do 50 lekësh, edhe sa erë të jip të këtut, do 50 lekësh, dorën punon dhe mulligji e kishtë dorën kaqë, se është shqipe, se kishte një dorë vetëm këy. Edhe do 50 lek po i thoshe ti. Tau, ta kërcisë këtu, ngele ajo harta, harta e Australis. Bëj këtu, ti jepte 50 lek, do prapë thoshe. Hajde, thoshe ta fuste fanxha tjetër. Cili ishte ky kriminal? Jo, nuk jeton më i shkreti tani, po kështu që s'kemi ç'i bëj. Edhe ky tamam ndjes pas. Edhe shiko tani historin, ti më merr mua. Pas ndjes. Më merr dhe thot më do bësh, ti thot më pije, haj gëzuar me dam, bap. Edhe më jep mu të pi kaq raki. Unë isha 10 vjeç, 11 vjeç. Prindrit nuk kishin vërtall, se të ishin... Ke pi 10 vjeç kaq raki? Po, kam pirë dhe unë çuditërisht e mbaj mend këtë. Ndjeva një çarje, e përsyesh kur të çahet nga kaq raki, imagjinon atë mosh. Po. Edhe ai e un vetëm u ngriva dhe hyn mami, po hajde ikim. Dhe unë i zverdur, çka ka çuni, çka ka çuni, çka ka çuni? Qa ka quni, quni shkojnë spital, më bën ato mu që është serume, që më pastrun gjakun, se desh, po, që atere nuk pi më raki, unë rëti alkohol minimum. Ore, po këtë shenjën këtu, nga e keti? Po, ti e di jetë a rrugës, e këto... Ke për Street Fighter dhe ti? Po, Berat ka pas, Berat s'ka par lushnje, trinomit fotës. Ja, e s'ka lidhe fare. Edhe... Se dhe më kam shënja kështu, po ajo jote që ka e frikshme plak. Jo, po edhe me gjinose, e zhe që kem bjullë, ka shkjo shenja këtu, kam bërë një aksident me makinë. A? Në kuptonjë, në Ferrari. A vdiqe? Po. Ja, ju jo, ti s'kem dhe kështu, ti e këtu. Jo, jo, po, e vërtet është. Ta tërgoj, do ta tërgoj, se nuk e kam tërgu në njerë, është historie, edhe ka dhe të dhimshme, ka dhe komiken. A, dhe më tërgoj e këtu më... Historia është e tjilë, ne vesh edhe makinja kështë e mërë një shoku, jo timen, dhe duke kaluar në të liqeni, se ande e ka shpinë, kalon një matë se zezë. Dhe thot Fabio, ua, thot, unë zbesoj të këto, thot, po sot, thot, do mbaj rip sigurimi. Për lari mërë Fabio, thashe, jo, jo, do mbaj, se i bëngjinoj Fabio me rip sigurimi, dhe vë ripin e sigurimit, Fabio. Dhe ishte koha, kur unë sa isha filluar me orindën, edhe tako eshim jo publikisht, aj shumë publikisht, se isha jo momenti jo zdum gazetat e gjerat, ishte bluetooth i që kanë qenë atër. E, mirë, do ikim Vlorë, ikim Vlorë, njësemi për Vlorë, mbrim në Vlorë, unë nuk pi asti gotë vera, asti gjithë se më dhim të koka. E morë dhe Fabin. Po, po, e merë. Po, Fabin që donit. E, këshim shok. Njeri u jënë, njeri mirë, Fabi e shumë komodësu. Fabi e dinte për i të dy. Po, mërë. Jo, jo, nuk e dinte. E dinte, po, në këthim orinda shtrijet mbra pas e dinte për tjetër, Fabi për para, prap me rip sigurimi. Thosh, po tjef, na fiksove me këtë rip sigurimi. Se që ishe një nga këto rrugët 18 milion euro që bëjnë qeverit, këtu ishte 10 vjet para, dhe ajo rruga ishte poshtë, në fjerë, po tani është bërë rrugët drejta, jo? Kaluje poshtë, dhe, a ke parasysh, unë e mora pak drejta, nuk e pash fare, makina nuk u batua, po e eci, dum, pasa e ra, dhe nëzirë kokën për të parë ku isha, kanar 6 metra, da, poshtë. Paniku, tani shansin për rindës ishte që ishte shtrirë dhe ratët 20 dilet. Fabi ishte me rip sigurimi se dhe ishte në bërë copas, vetëm unë u bëra si qelbësirë, copë fare, nuk me... Copë amishin në fytyrë. Po shpëtove, apo... Jo, ti kesh vëtu se... Ka shpëtuar, ja. Edhe, o, jeni mirë, si jeni mirë, bëj me dalë smëllinte ajo. Mërë gjanë, ke pirë kokrati. Bëj me dalë nuk dilja dot, o Fabi dilë ti, kur gjo një bëtalë, Fabi, ranë në lutë, mirë jam, fa mirë, o Fabi, ta shkoj lejmëron, në një makino për të vindë marit, se isha vërtet, shifja vetën me gjitha anës, jo, ma mërë minë, për shpit njërëzë, kesh fare, edhe, tani, imagino, shof një siluet, që ishte drejt, që ishte Fabi në fush, duke dalë në rrugë nacionale, dhe ishte tak, tak, duke jetë, vetëm, pup, shduket prapë, delë, jam mirë, ra prapë për hirtë, në po, Fabi, ta së t'ishtë! Oke, Orinda e mirë, mirë, tha, Orinda jam në gregull, dhe në rrugë nacionale, qohem dhe unë, si dalë në makina, dalim dhe në rrugë nacionale, i thashmë t'i gjo, juve ajte një më mbrapa, vje një fugon, më mera i fugoni. E, ishte një makinë me targa greke, nuk daloja, jo? E, ta greke të qelbur. Ba, na. Mirë. E, dhe, më mori një fugon, tani unë me mëndjen time,
e mbylla, thash unë, po flisa me vete. Si do vdisje? Po, në kokën time thash unë, sa shkojmë ne deri në Vlorë, Vlora do 2 orë. Gjaku, harrova fjerin ush. Vor nga gjitha anët. E fillova un po pse o zot ma bëre ti mund kisha plane për jetën, si mund të gjë do do vesha. Po pse flet, ç'a thua për bëtej shoferi? Po imagjinoj thosha unë atij shoferit, ç'a vdekje trisht me ty këtu brenda. U tmerr i madh. Por dha legenda se po çoj u dha ti më bën por ia se ka me ty e ka me veten. Ndërkohë bie telefoni mamje. Po kjo thash më tash. Alo. Sklenas me vdekje. A do vish në shtëpi tha? I thash, po do vi ama do vi thash tash. Si thash e fare? I thash, do vi ama do vi thash, do vi një herë mirë mbylla telefon, fillova flisja me Zotin, me timen. Si ma bëre këtë un Turian, e tip jo ëndra, jo kshu e ashtu. E nese, kur do ta im qetësova, bursa arrit në spital. Si spitali thash? Po ja rreth 2 minuta jemi në spital Fierit. Opa, sikur mu zgjua. Po sigur, jo, do shpëtoj. Si është njeriu? Ha, si është njeriu? Një BMW përpara, fikur BMW-ja, nuk kalonim dot ne. What's mer? Ndërkohë mua aty filloi më ashtu sa yra. Ja dolëm, filloi me mori po humbi gjuta, ushtria dhe shoh një fytyrë, ishte doktori. E mar spurdhjak më tha mua, që ke bë copash. I thash doktor, më jam mirë se si, a më tha mua se më than den televizor. Bo bosi të është bë surrati. Doktori mua, i thash mos vetëm i pyet e kam i thash para se të më fusni në operacion. A, surati, është mirë, nuk bohesh ma, qeshte. E pashe, pra, më gjohë dura, legenda. Edhe këshu fliste, po e kështë si me, si me këshu tipit pinxo, tipit e, unë kam gocën, tha, është shoqe Mariza ekonomit. Thash, po jam duke vdekur, thash, më intereso për momentin, thash, po, po shpëtova, jo, jo, edhe, Tamarës atje, edhe, të dalin televizor, thash, shkënktare shumë e mirë, thash, po, ka ngellu këtu në fjerë, thash, më falë, thash, po s'kam qëmë. Mariza? Goca me shoqa Marizës, kështë mbaru shkollën me Marizën, dhe mek Mariza ishte po e famsh me goca jo. E mirë, nese, zjo, fusin në narkoz mua, duke si, është si filme, fusin në narkoz, kur zjo e mund, merë obde shamber e grave shtatë zanë. Skisha. Ato realisht bile sa një nga ato gocat ka akoma bluzën, kam një bluzë me 28, këtu e 10 vjet para, e lash atje moreja goca, ja dha shun, i thash ma kthej kur ta shup, edhe u zgjova un, shofun me robë dëshambër femrash. Po thosh me vete, kshu, tha mu mos dit para pasyres ky erdhi. Mirë jamo, mos u çom tha mu. Un isha kështu. E tani nga ora e 4 çohem un shoh veten un fytyra ime unda këtej e vjen ky tha dëgjoj tha mu ka një problem tha me undën çfarë problemi ka kra ma mori nga këtu ma çoj këtu live ore kështu me dorë edhe Rambo komplet e nese tani që të shtrihem un me dhimbje lot në sy çara më bëjnë ashtu qetësuesa kështu e orinda iku përpara që mos të ishte aty dhe tani kur u ndam i thash Fabit kujdesi thash mos lajmërojnë policira gjëra se nuk dua që të na bëhet publike. Po, dali lajmi. Ashtu zgjohem un kur ngre kokën u shof Fabin dhe katër polic nga brapa. O Fabo i thash, "E tha bëra autostop tha po më doli polica i makinës." Detyrova, u dhashe dhe deklarimin, bajnë dhe patentën, e në fakt që atere s'kam bërë ma aksident, po kuptova realisht të punën e vlerës dhe jetës. Po mërë ato, të morin telefon për shumë, Genci ose në tiku shkidhë. Po, po. Bënë me rakë? Po, mori Genci, du lagu, mori Genci dhe ishte shumë i ëmbël dhe tha mu, ore tha, se mos e bërë tha si Frank Riberia, tha se të nga shkri 20 euro, po së të operacionit e të nëzirë për pare në ekran. E, si janë këta për natë e televizionëve. Edhe unë kam bërë një aksident në Kosovë, verën që kaloi, edhe doli lajmi, që të unë isha në gjumë se psova si gjë, thjesht doli lajmi. Ta din kush të mori Sandri, të mori Jao. Dhe më kështë marë Sandri, edhe Jao mori. Po tani së të mori onë? Kush? Tani jonë së të mori? A, jo. Po, ajo e topit? Jo, as vjotës. Gabim. Dhe më të dy shkretët morën, edhe mori Sandri. Sandri kështë marë 30 herë. Edhe hapë, unë isha në gjumë. Alo, hë, Sandri. O, më tha, je mirë. Mirë, po ishte firmos kontrata që këshin njës punë atu me studen, me gjë. Shë marë në i lek para dhenjeti? Jo. Mirë, je tha, mirë. A më forë, tha se, zdim që, thash që do bëjmë me skenografin, tha se e kena lonë për gjysën. Isha gjithë lekë të skenografin. Ka, osë, më të kujtove një tjetër. Më të kujtove një tjetër. Dhe këto, ishim në Athin. Edhe në Athin ishin... nuk e se përthujen e këfëndicialitet, ishim në Athin dhe ishim Gimi me Nadën,
jamës, si, e Red Bullit, isha unë në rindën, ishte Vjolca Hoxha, zonja Vjolca me një zonjë tjetër, nuk e di. Edhe nuk ka pasur turbullir më të keqe, orë po të them, nuk u shkullëm këshu fare. Dhe imaginove, da i pi një frike të meshme, kur u qetsua, i them unë, Gimi, Jonadës, Jonada, ha, imaginove, thash unë të binde kjo avioni, 3 ditë zje, Top Channel, TV Klan, Vision Plus, Digital, 3. Në një avion dhe do mbyllë që gjitha bilet për atë. Po, fajtë, se kuptohë, Klani ku ishte aty. Po, Gimja, Shoko, Misha. Shoko i Klani, që po. Një Shoko, ta shi në Digital. Se besoj që do mbashin ajtë shumë zi. Po të patë një këshu speciale që në si do të bëjnë në tradicionë. Një alergjom, një alergjom. Lare, shpëtuam, shpëtuam. Hajde. Okej. Jemi gati për pyetjet nga Facebooku. E, sa pyetje kanë ardhur, sidomos në Instagram kishin ardhur shumë. Igli Sako thotë... Ishin vërtet të pash, ishin vërtet shumë pyetje. Pse pyetë turin, pse le muzikën, thotë, ke pas bërë këngë të bukra dhe ishe një konkurues i denjë me Free MC. Okej, e sa pa e gënduam të këngën? Irisad Lugjaj, ke emision tënë dhe këndonë, thotë. Mos duket vetja gjithë si Ermali Mamashi. Po jo me Ermali ka fillu pas me e këto gjëra më gjënë. Së prezentoja unë. Klodia thot, kur keni ndërmënd të nisni një bebe se jeni të dy shumë të mirë? Me thënë drejtën, Klodi... E para një bebja duhet absolutisht nëse po na dëgjon, një sekundë. Klodi, i lutem çdo natë, po nuk do. Nuk do. Jo e na bën, më merë njerë Erion Velin, pasaj më merë mua. Të mund të bëjë, do të bëjë karierë. Po karierë kam bëru, po dëgjotesh. Edhe, e para njerë t'i flasim bebe. Ja, folje. Bebja, nëse në po na dëgjon, duhet se s'bën të marë sytë e orindës. Po. Definitive. Super, çdo gjë. Jo, sytë e orindës. Undën time, pasaj për trutja zjedhi vetë. Më thënë, të pak të dhe tjetë e gjatë, se unë s'jamaj shumë i gjatë, të orinda ka kënë gjatë, më mirë. Unë dua të bëj shumë fmi, dhe më thënë, orinda... Je që këvonë, plak. Jorë, s'jam, s'jam. Je që këvonë, plak. Pa jorë, por lindin a 60 vjeqë. Shok të tuj e kanë qunin shok. Jo, jo. Edhe, besoj që pas dasme, dhe më thënë, besoj që pas dasme me shpresën e Zotit, unë dhe dy duam është gati koha për t'lindu fëmi, që pasaj t'i lëmë fëmije të luajnë bashkë, Ermali, dhe ne të pi një kafe. Armando Gorovezi thotë, Ermal, thoi turit gjatë gjithë, nuk thotë gjatë gjithë, po thotë gjatë gjithë. Kanë probleme tekstume shqiptarët me shkrimin. Vërtetës. Diksioni, gjatë gjithë kësaj karriere të gjatë dhe gjithë këtyre emisioneve që ke drejtuar dhe sa emisionet të tjerë ke ndërmend të apësh? Të apësh, si kur apëm dyqane. Ipe, ka shkrujt të apësh, jo të hapësh. Në fakt, emisionet si dyqane janë këtyre burë. Po, hape mëllë. Hape mëllë, në zire shqitë. Po, problemi është, tani se unë jam vetëm 31 vjeqë, unë përgjithisht nuk më pëlqenë, emisioni me i gjatë që kam drejtuna një jetë e shok të apodi, këj më falë, apartamenti, nuk më pëlqenë të ri shumë gjatë me një program, besoj që do vazhdoj të prodhoj dhe shumë programe tjera, nëse do mi jepen mundësit. Me shpresë, gjithë. Por nga një erë me josh edhe ideja ta lëfare televizionin. Lëre, më në e, se na erë majtonës. Është kjo që të pytë Gersi Leka, thotë, kush është më i mirë, Albano Bogdo, apo Jul Deda? Aman, thuj Egi Laknori. Albano, po pësis më duke të se ishte Ermal Mamashi, se të rezovam. Jo, jo, ishte Jul Deda. Ishte Ermal Mamashi. Po mi kuj, oke. Dhe me qaj kamit. Mje, kush më i mirë, Ermal Mamashi, Albano, apo Jul Deda? Edhe njerë, unë personalisht, duke qenë se kam qenë që në Gjenez, për Albanon, dhe më thënë, Jul Deda, Ermal Mamashi kanë ardhur të bërë, në sensin profesional. Unë mendoj që Albano është realisht super, super aktor. Juli s'ka ngele një klasin, ndërko, mendoj që ti je personaj, super personaj, dhe këtë, dhe më thënë, jender njerëzit më të dashur në Shqipëri, dhe kjo është për te i batutave që bëjmë në për të ozër. Ermal Mamashi është ndër personajet, që është akoma më komplekse, ndër personajet më dashur, edhe aftësia e ti për thithur
për titull njerëz e bën të tillë. Hey. Po për irse vërtetës nuk është kaq i mirë në jetën e vet. Shumë faleminderit. Turo, po ke një pyetje çik me spec. Thuaj më thuaj. Ermir Myftaraj thot, a i gjuan vajzat që fton emision? Ja. Se si të ka parë këj me një sy kështu? Ja. Ja, ka një të fortë, kur i bëja ato intervistat krevat, tani po të avesherë kam dal nga krevati, le ato vetëm, sepse njerëzit mendoni që ishim realisht në krevat, dhe pse i fike kamrat ta kur erdhi pjesa gjumit, në shkujti njerë, pse i fike kamrat më burë në leta shovim dhe në fund, e mendoni të tipik bravo, se dorinë në krevat. Jo, nuk i gjuaj, femrat, se e para nuk është vëndi njerë, e dyta, se s'ka më ushu, ure pse s'ka përmesh ku ju naza fejese më burë. Nuk e di. Se ti e kështu edhe i sektorit. Ka, ma, ka. Ka? Ka. Më sa di unë ka. Unë jam martu direkt, pa jo feju. E jam buri martu më për pakum, që që më lejohem të gjera. Oke, këto. Ishim pytin nga Facebooku. Atere! Do të ndjekim një insert që kemi përgatitur me shumë dashuri për grupin Produkt 28, për Turin, Albanin dhe Fabin, se si silen ata në qofë si a heqë muzikën dhe i vë një dublim. Ndjekim dhe këtë e në studio. Një, dy, tre, katër, pes. Katër, pes, gjash, sa. Kusha më shemur. Kudi unë, kusha më. Jo, se di. Qa pëndodhe mua? Ti e dit... Me qëndrojë në atë pantalonë. Ka njëri rrit. Ja, ja, ja. Kam s'kam. Wow, wow, wow. Miau, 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 miau. O Turo, i gjatën që kete koka. Pam, pam, pam. Tarak, troka si më prap. Nga një terë që më hapet e më mbyllet prap. Ajo më e posht më ngre prap. Lërë posht. Unë janë ku jam. Trokas, bam, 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 bam. Aparat. Troka sum prap, në një dërë që më hapë dhe më bëllet prap. A ju bëhet posh, më gre prap lar. U nga ku jam, troka sum prap, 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 prap. Jemi me Turian Hyskor. Me Erma Mashin. Edhe publikun e Dzing me Ermalin. Jemi gati për duhet të lojën. Fej e gotëm? Fej e gotëm. Feje gotën, atëherë, loja, okej, qëtësonë, loja funksionon në këtë mënyrë, për shpikoj për gjitha ta që nuk e din, ne do, kjo është uj, kalamaja, kjo është uj, ne do e pim, do e vendosim gotën këtu, do të godasim me gisht dhe gota duhet bjerë për mbys në tavolin. Dhe këshu, kur bën gotën e parë të dytën, kush e mbaron i pari gjithë lojën, fiton lojën e tjetrit. Ishte një shpjegim absolut. Yeah. Ate, jemi gati për të luajtur? Më fal. Ma shpjego edhe një herë tjetër? Jemi gati. Hajde, hajde. 3. Po kur fillojmë, kush ta thot 3 2 1? E themi unë burr. Ai thua ti. Jam në konferencier orkestrës i koncertit. 1 2 3 fillo. Problemi i madh i imi është mbi ujin. Je shumë i lodhur, je shumë i lodhur. Si e bënë? Si e bënë? Gati për finalin e madhe. Po të lash vjetë, të lash vjetë. Ishime Turian Hyskor.
Ta kthejmë të shtunën e arshme. Natë e mirë, Zoti ju bekoftë të gjithëve. Natë e mirë.